Hello, I'm back! Një nga gjërat e mia të preferuara të këtij viti kanë qenë këto pantallona dhe ky stil veshje është fiks unë. Ne po bëjmë gati të dal, sepse do iki të bëj limfodrenazh. Edhe this is my outfit. U dukja shumë e shkurtër aty, po ishte e vetmja mënyrë të tregonim veshjen. Vazhdoj me aksesorët e mi. Kjo është përditshmëria ime me një aksesori. Dhe normal. Asnjë lloj lyerje, asnjë lloj gjëje, thjesht do vendos kremin e diellit, që është pak tint, dhe do dal si një gocë natyrale me një hundë të bërë. Tani që t'i japim pak jetë fytyrës, do vendosim tint nga Benefit. Këtu duket jeta tek buzët. Se buzët janë pa ngjyrë, dukemi si sëmurë. Se dukem unë, ti bëj ça të duash. Edhe nga RVB Lab, shkëlqyesi im i preferuar. Flokët sot nuk janë fare terezi, po s'ka problem. Do marrim veten sepse ky ndryshim i ujit ka bërë punën e vet. Dhe harrova t'ju them çfarë është gjëja e parë që unë bëj sa herë kthehem në Shqipëri ose kudo që unë të jem. Thonjtë. Shikoni pak të bukuroshet këtu. Edhe dashuroj që përsëri ta.